Situatën e tensionuar në Kufi, Kryeministri Edi Rama I lidh me politikën e brendshme dhe flet ashpër kur thotë se ushtria serbe është e pafuqishme të veprojë ndaj Kosovës. Nga samiti I sigurisë globale në Slovaki, Kryeministri shkoi më tej, duke krahasuar gatishmërinë ushtarake të Serbisë në Kufi me Kosovën, me një skenar që mund të parashikonte ushtrinë e Meksikës në Kufi të Shëbas. Incredibly emotional show of internal Më e pabesueshme e politikës së brendshme, sepse ushtria serbe në kufi të Kosovës ka një fuqi të barabartë me zero. Është njësoj si ushtria meksikane të shfaqej në kufi të Bashkimeve të Bashkuara të Amerikës. Po çfarë mund të bëj? Nothing. Asgjë. Gjej një vend tjetër, jo Meksikën. Rrugdalja e vetme është zbatimi Agreement between I marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë. Në një linjë u shfaq kreu I qeverisë shqiptare me homologun e Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, se konflikti në veri të Kosovës mund të ishte shmangur, nëse palët nuk do të kishin hezituar të mbyllnin marrëveshjen për njëjën reciproke, arritur në ohër. Fortunately, before every summer, we have a problem in the northern Kosovo. I don't know why. Përpara se të vi vera, kemi gjithmonë problem në pjesën veriore të Kosovës. Nuk e di pse ndodh gjithmonë në ver, ndoshta sepse në Kosovën serbi nuk kanë det edhe kokat nxehen. Even between Kosovo and Serbia, kanë perëndimor është në pozitën e vet më të mirë. Have never been better. Edhe believe me. Midis, because they are now just one step Kosovës dhe Serbisë gjërat nuk kanë qenë më mirë sepse janë vetëm një hap I lartë për mbylljes e një marrëveshjeje historike. Tani, ky konflikt aty ka një arsye e cila në këndë vështrimin tim mund të I shmangur krejtësisht. Nuk është tregues I problemeve konkrete. Ta kryetar komuna është zgjedhur me 1% popullsis, nërkosh në të 9% e komunitetet aty nuk kanë votuar e ndjen të papërfaqësuar, por thelbi është që ka një marrëveshje. Gjatë forumit të sigurisë në Bratislavë, kreu I qeverisë shqiptare nuk urseu ironit ndaj serbëve. Faleminderit për këtë takim të qetë. Nëse doje një takim më të nxehtë, duhet kishe sjell serbët këtu.